Shumë thonë, unë di për Jezusin. Ju mund të dini për Jezusin, por a e njihni Jezusin? A e njihni atë personalisht? Studimi i Jezusit, siç na është zbuluar në shkrimet e Testamentit të Ri, tregon se ai është më shumë se sa thjesht njeri. Më shumë se sa një martir. Më shumë se sa një revolucionar. Më shumë se sa një lëvizje. Më shumë se sa i famshëm. Kështu, kush është Jezusi? Jezusi është misteri i epokave dhe mrekullia e historisë. Ai është personal dhe i njohshëm, dhe ai dëshiron t'ju njohë më mirë. Zbuloni se si do të tejmbushet jeta juaj, kur Jezusi që ju mund të mos e njihni, bëhet Zoti dhe Shpëtimtari që do t'a doni gjithmonë. Sot unë duhet të flasë me ju për një fjalë dhe duhet të përsërisni atë fjalë pas meje. Fjala është përjetësi. Thuajeni fjalën përjetësi. Përjetësi. Ne flasim shumë për të, por është shumë e dukshme për mua, pasi e studiova këtë përsëri, se është diçka për cilën ne në të vërtet nuk dim shumë. Unë duhet ju tregoj për indianin e përjetëshëm që qëndron në brigjet e lumit Rock, duke parë mi qytetin Oregon, Illinois. Krijuesi i tij, Lorado Taft, filloi punën për të më 1908, duke krijuar modele dhe pastaj 3 vite më vonë, kur statuja u përurua, njerëzit u mrekulluan me përmasat e saj. Dukej sikur ajo dilte nga toka dhe ngrihej me madhështi nga sipërfaqja e platformës ku është vendosur, është një nga statujat më të mëdha monolite të botës. Indiani i përjetshëm u frymëzua nga udhëheqësi Sauk, Fajkoi i zi. Dhe krahët e kryqëzuar dhe veshja masive dhe sytë e vendosur janë dizajnuar për të përcjellë frymën e papushtueshme të amerikanëve vendas. Por ka një problem. Indiani i përjetshëm po thërmohet. Qindra dhe mijëra dollar janë mbledhur në përpjekje për të restauruar këtë figurë 108 vjeçare, përfshirë këtu edhe një dhurim nga parlamenti i Illinoisit. Vizitorët e gjejnë shpesh këtë monument të mbuluar me rrjeta dhe të rrethuar me skela. Ata nuk mund ta shohin nga që është duke u riparuar. Përpjekjet e kaluara për të restauruar indianin e përjetshëm të Illinoisit kanë dështuar që të gjitha. Kohët e fundit, gazeta citoi një nga banorët vendas dhe avokati i restaurimit që tha: "Ka të bëjë me besimin. Të gjithë shpresojmë për më të mirën, por nuk kemi asnjë garanci dhe unë mendoj se të gjithë janë pak në ankth për këtë gjë." Indiani i përjetshëm që po thërmohet. Asgjë në këtë botë nuk është e përjetshme dhe me kalimin e kohës çdo gjë thërmohet dhe kthehet në pluhur. Kjo është arsyeja pse ne jetojmë në një botë të shqetësuar apo jo, ne shohim rreth nesh gjërat që mendonim se ishim të palikundshme dhe ato nuk janë më. Dhe fatkeqësisht për ne sot, fjala e përjetshme, sidomos fjala përjetësi, e kanë humbur kuptimin e tyre. Unë zbulova këtë javë se përjetësi ka qenë titulli i të paktën 3 filmave të ndryshëm, 2 serive të ndryshme televizive, 8 albumeve të ndryshme muzikore dhe 8 këngëve të ndryshme. Përjetësi është edhe emri i një parfumi, një telefoni celular, një loje formuese, një supereroj, Kid Eternity, një revistë krishterë, një gazete, një revistë fantastiko-shkencore. Është ironike që një fjalë që do të thotë përgjithmonë u vihet si emër shumë gjërave që nuk zgjasin për shumë kohë. Një përjetësi është çështje kohe për ne, por përjetësia nuk është kohë. Përjetësia është përtej kohës. Ne nuk e kuptojmë përjetësinë sepse nuk kemi asnjë model. Dona dhe unë po flisnim për këtë gjatë kësaj jave dhe po thoshim se sa e vështirë është që mendja jonë ta kuptojë diçka që kurrë nuk ka filluar dhe kurrë nuk përfundon.
diçka që nuk ka as fillim dhe as fund. Kjo është përjetësia. E po përpiqemi, përpiqemi ta kuptojmë atë, ne sajojmë histori që sikur na ndihmojnë të kuptojmë se sa e gjatë është përjetësia. Ja një histori që më kujtohet. Imagjinoni një zog të vogël që merr një kokrizë zërore dhe fluturon në një planet largët. Ati do t'i duheshin 1 milion vite për të arritur atje. Pastaj zogu do t'hidhte kokrën e rërës dhe do t'fluturonte përsëri për në tokë, duke u dashur edhe 1 milion vite për në shtëpi. Ai merr një kokrizë tjetër rëre dhe fluturon përsëri në planetin e largët. Dhe ai shkon dhe vjen përsëri. Dhe kur ai të ketë transportuar çdo grimcë të tokës në atë planet të largët, në përjetësi do të jetë vetëm koha e mëngjesit. Ja se sa e vështirë është ta kuptosh atë, na duhen histori të çmendura si kjo për të arritur ta kuptojmë atë deri në mes. Ne jetojmë në një botë ku pasi kalon pak kohë gjithçka thërmohet dhe askush nuk na kujton më, dhe jeta është përfundimisht e pakuptimt dhe absurde. Dhe nëse ju nuk e kuptoni atë që Perëndia ju ka dhënë në fjalën e tij për t'i dhënë kuptim kësaj jete, është shumë e vështirë t'ia dilni mban deri në fund. Sepse vetëm në Jezus Krishtin është e mundur që ne të zbulojmë kuptimin e përjetësisë. Dhe unë dua ta eksploroj këtë kuptim me ju sot për disa momente në tri zona të jetës. Unë dua t'ju flas pak për përjetësinë në histori, përjetësinë në zemrën tuaj dhe përjetësinë në qiell. Së pari, përjetësia në histori. Le të fillojmë. Në shumë aspekte, ideja e shoqërimit të historisë me përjetësinë është absurde. Përjetësia është, dëgjoni, një nga misteret e mëdha të universit, një nga misteret më të mëdha të Perëndisë. Gjithçka është tani tek Zoti Jezus Krisht. Ky është një mister dhe është e vështirë që ne të arrim të kuptojmë. Kjo sikur na streson pak apo jo. Dhe kjo më sjell ndërmend mendimin e fuqishëm që nëse Perëndia që ju adhuroni është aq i vogël sa ju të mund ta kuptoni, ai nuk është aq i madh sa ju ta adhuroni. Dhe unë nuk e kuptoj të gjithë këtë. Unë mësoj gjithçka që mundem nga zbulesa e shkrimit, por kur kam mësuar gjithçka që mund të mësoj për Perëndin, kuptoj se ka më shumë për të që unë nuk mund t'i di. Një ditë do t'i di, por tani nuk i di. Kështu ajo që kjo do të thot për ne është se duke qenë se Jezusi është Perëndi, dhe duke qenë se ai nuk ka fillim dhe as fund, dhe se ai ka ekzistuar shumë kohë përpara se të vinte këtu në tokë për të qenë shpëtimtari ynë. Kur profeti Mikea parashikoi se Jezusi do të vinte për të qenë shpëtimtari ynë, ai dëgjuat fjalët e tij, dëgjoni se si e ka përshkruar ai. Ai tha, nga ti do të dalë për mua ai që do të jetë sunduesi në Izrael. Kush është ai? Jezus Krishti. Origjinat e të cilit janë nga kohrat e lashta, nga ditët e përjetësisë, pra Jezus Krishti po vjen për të qenë mbreti i Izraelit, por ka qenë i pranishëm gjithmonë. Ai kur nuk ka pasur një fillim. Një ditë Jezusi po fliste me disa nga miqtë e tij dhe ai mahniti ata. Ata kurrë nuk e harruan këtë. Ata po flisnin për Abrahamin dhe Davidin dhe me radhë dhe Jezusi tha, para se të kishte lindur Abrahami, unë jam. Me fjalë të tjera, ja ku është Jezusi, 30 vjeçar, i cili po thotë se e njihte Abrahamin, sikur po thoshte Abrahami dhe unë ishim miq. Jezusi nuk tha, para se të kishte lindur Abrahami, unë isha. A i tha, para se të kishte lindur Abrahami, unë jam. Me fjalë të tjera, Abrahami kishte histori, Jezusi nuk ka asnjë, ai është përgjithmonë. Ju thoni, dhe si ndikon kjo gjë tek unë? Më dëgjoni mua. Biblia thotë se unë dhe ju jemi zgjedhur në Krishtin për para se të fillon të bota. Efesianve 1:4 thotë, sikur se na zgjodhi në të për para se të themeloj bota. Kjo do të thotë, burra dhe gra, se duke qenë se ne jemi në Krishtin për para themelimit të botës, jemi dashur nga Krishti për një kohë shumë të gjatë nga sa mendojmë. Ne jemi dashur nga Krishti për gjatë përjetësisë. Jeremia 31:3 na thotë kështu, po, të kam dashur me një dashuri të përjetëshme. Ndonjëherë ne mendojmë se Jezusi na do vetëm po të bëjmë gjëra të mira, ndonjëherë mësojmë këtë për gjatë rritjes në kulturën tonë. Po të jesh i mirë atëherë, Perëndia të do. Po të jesh i keq, ai nuk të do. Kjo nuk ka të bëjë as pak me dashurinë e Perëndisë për ne. Ky shkrim na tregon se shumë kohë përpara se të ishte bota, shumë kohë përpara se të ishte krijimi, shumë kohë përpara Abrahamit, Jezusi na deshi dhe Jezusi na do. Më kujtohet të kem lexuar se Justin Welby, kryepiskopi i Canterburyt, u pyet se cila besonte se ishte sfida më e madhe për ata që ishin ndjekës të Krishtit. Pa hezituar për asnjë moment ai tha, çdo i krishterë që takoj
nuk arrin ta besoj se është i dashur nga Perëndia. Një nga problemet më të mëdha që njerëzit kanë është pranimi i faktit se Perëndia i plotfuqishëm i do. Ndoshta edhe ju jeni kështu, ndoshta ju nuk besoni se Jezusi ju do. Perëndia përmes Jezus Krishtit ju ka dashur ju përpara themelimit të botës, para se ju të mund të bëni diçka të mirë apo të keqe, ju jeni dashur nga Perëndia. Kjo do të thotë se ai nuk na do për shkak të asaj që ne jemi, ai nuk na do për shkak të asaj që ne kemi bërë, ai na do për shkak të asaj që ai është. Kur kemi sukses, ai thot unë të dua, kur ne dështojmë, ai thot unë të dua, sepse ai është dashuri dhe nuk ka asgjë që ju mund të bëni që dashuria e tij për ju të ndalet, dhe nuk ka asgjë që ju mund të bëni që ta bëni atë të ju dojë më shumë nga sa ju do tashmë. Sepse dashuria e tij është e përjetshme, është pjesa e asaj që ai është si Perëndi dhe gjithmonë ka qenë vërtet. Gjithçka që ju keni bërë ndonjëherë apo menduar, qoftë mirë, e keqe apo indiferente, ishte në të ardhmen kur Perëndia vuri dashurinë e tij mbi ju. Ai ju doju, miqtë mi, siç s'mund ta imagjinoni. A do të thoni unë nuk ndihem i dashur? Më lejoni t'ju them me autoritet se ky nuk është problemi i Perëndisë. Nuk mund të fajsojmë Perëndin për ndjenjat tona. Perëndia na ka thënë të vërtetën, ai na donë. Besojeni këtë. Përjetësia dhe historia. Perëndia ju do. Ja dhe mendimi i dytë, përjetësia në zemrat tona. Ky është vërtet një mendim i mahnitshëm. Kujtojeni këtë, sepse kjo është diçka shumë e rëndësishme. Ai na ka dashur ne përgjithmonë. Pastaj ai vendosi të na krijojë ne. Dhe ai na krijoi ne burra dhe gra me përjetësi në zemrën tonë. Ai na krijoi vërtet, kështu dhe të gjithë ne jemi bërë për të. Jemi të shënuar, të bërë për Perëndin. Sepse secili nga ne është krijuar për kënaqësinë e tij. Dhe Biblia na tregon se kur Perëndia na krijoi ne, ai la një hapësirë brenda nesh, të pazënë. Një hapësirë që vetëm ai mund ta mbush. Tek Predikuesi 3:11 lexojmë këto fjalë: Perëndia ka vënë madje përjetësinë në zemrat e tyre. Kjo do të thotë se secili prej nesh ka një uri dhe një dëshirë për Perëndin, edhe pse nuk e dim. Madje edhe kur mund të rebelohemi kundër Perëndisë, ne mund të themi nuk do ta lë atë të sundojmë mua, përsëri ka një vend bosh në zemrat tona dhe Perëndia është i vetmi që mund ta mbush atë. Një nga sfidat që kemi në kulturën tonë është se përpiqemi ta mbushim me gjithçka tjetër. Ne përpiqemi të gjejmë kuptimin përmes pasurisë apo marrëdhënieve apo krenarisë apo parave apo seksit apo drogës apo çfarëdo qoftë. Çdo gjë që ne mund të fusim në atë hapësirë nuk përshtatet. Sepse ajo hapësirë është bërë për Perëndin. Ai krijoi përjetësinë në zemrat tona. Perëndia ka vënë gjithë secilin prej nesh në një vend ku ta njohim atë nëse dëshirojmë. Ai ka ndërtuar këtë vend në ne që është specifikisht për të. Dhe nëse ju nuk e dini këtë, nëse ju nuk e pranoni këtë, ajo nuk do të largohet, por do të vazhdojë të jetë aty. Dhe e dini se edhe pasi bëhemi të krishterë, mbetet edhe pak nga ajo brenda nesh. Biblia thotë deri tani mbar bota e krijuar rënkon dhe është në mundim. Kjo do të thotë se në këtë botë ku jetojmë ne mund kemi gëzimin e njohjes së Jezus Krishtit në mënyrë personale, por që ne nuk jemi ndërtuar për këtë botë dhe kjo botë nuk është ndërtuar për ne. Ne jemi ndërtuar për përjetësi dhe derisa të arrim atje ne nuk do të kemi ndjesinë mrekullueshme se gjithçka është në rregull. Mendoj se kur arrim në qiell, gjëja e parë që ne do të themi është: "Oh, mirë, kjo është ajo që kam kërkuar." Dhe kam dëgjuar vazhdimisht njerëz që kanë realizuar gjëra të mëdha, që arrin pikën ku kanë shpresuar të arrin, dhe kjo se ka mbushur boshllëkun në zemrën e tyre. E dini pse? Sepse Jezusi është i vetmi që mund të mbush zbrastinë në zemrën tuaj. Ju mund të vazhdoni përpjekjet po të doni, por do të jetë një ekzistencë acaruese nëse do ta bëni këtë. Kështu, përjetësia është në zemrat tona. Në fakt Shën Agustini shkroi kështu dikur, ai tha: "Ti na ke bërë ne për veten tënde, dhe zemrat tona janë të trazuara derisa të mësojnë të pushojnë në ty." Pra çfarë është jeta e përjetshme? Gjoni 17:3 thot kështu: "Ky është përkufizimi i Jezusit për jetën e përjetshme." Dgjoni me kujdes. "Dhe kjo është jeta e përjetshme, të të njohin ty, të vetmin Perëndi të vërtet, dhe Jezus Krishtin që ti ke dërguar."
Çdo ndetoshte Jezusi me jetën e përjetshme. Po ju tregoj një histori. Nuk e di se si arrita këtu, por si një pastor i ri, sa herë që duhet shkoja në Varreza për të bërë ceremoninë e një varrimi, shkoja gjithmonë atje më herët dhe lexoja çfarë shkruanin njerëzit mbi pllakat e varreve. Doli që kjo u kthye në një si një lloj humori për mua me kalimin e viteve dhe pastaj njerëzit e mësuan këtë dhe filluan të më dërgonin epitafe të çmendura. Kam një libër të tërë vetëm ato. Ktu pret trupi i plakut Bizele, i varrosur nën lule dhe pemë. Bizele nuk është këtu, por vetëm një kokër. Bizele ka shkuar të jetë me Zotin. Kështu ishte. Kjo ishte në një plak varri në një vend. Apo edhe kjo. Ktu pret trupi i Marian Brown, që kur vdiq peshonte 200 kg. Por tani ajo qetësohet në të ëmblin pushim, mbi gjoksin e Abrahamit, pushon në paqtim. Një djalë i vogël e lexoi dhe shtoi edhe dy vargje për Marianën, mund të jetë ëmbël dhe mirë, por për Abrahamin sa e vështirë. Kështu kam gjithë këto epitafe. Por e dini çfarë miq? Epitafi më i çuditshëm që do të shihni ndonjëherë dhe do ta shihni vazhdimisht, mund të shkoni pothuajse në çdo varrez dhe do ta shihni, ja se çfarë thot ai. I lindur më 1 gusht 1930. Ka hyrë në jetën e përjetshme dhe pastaj është data. E vetmja gjë e gabuar këtu është se kjo nuk është e vërtet. Ju nuk hyni në jetën e përjetshme kur vdisni. Ju hyni në jetën e përjetshme atëherë kur pranoni Jezus Krishtin si shpëtimtarin tuaj. Jezus i tha dhe unë jap atyre jetën e përjetshme dhe nuk do të humbasin kur. Jeta e përjetshme është përshkruar nga një pastor skocez si jeta e Perëndis në shpirtin e njeriut. Kur unë pranoj Jezus Krishtin dhe ai vjen të jetojë në atë boshllëk që Perëndia ka krijuar në zemrën time, jeta e përjetshme fillon. Dhe kur unë vdes, ajo thjesht hedh një hap përpara. Kështu unë jam duke jetuar sot, kam jetë të përjetshme. Ne e themi këtë ndonjëherë, por nuk ndalemi vërtet dhe të mendojmë se çdo të thotë. Ju se merrni jetën e përjetshme përmes vdekjes, ju e merrni jetën e përjetshme përmes besimit. Kur e shihni Jezus Krishtin dhe e pranoni atë si shpëtimtarin tuaj, ju bëheni të krishterë. Dhe Bibla thot se keni jetë të përjetshme. Kështu tani ju keni jetë të përjetshme dhe çfarë do të thotë kjo? Mirë, së pari do të thotë kënaqësi. Sa nga ju e dinë se kur nuk jeni të krishterë, qëndrimi juaj për krishterimin ose nuk doni të jeni të krishterë, nga që nuk do të kënaqeni. Njëherë dikush më tha, dua të jemi krishterë, doktor Jeremia, por tani nuk është kohë e përshtatshme për mua. Dhe ajo që donte të thoshte me këtë ishte se ai nuk duhej të bënte më gjërat që po bënte, sepse mendonte se ishin të gabuara për një të krishterë. Unë po ju them se gëzimin më të madh që do të shihoni ndonjëherë, do ta njihni kur të bëheni të krishterë. Nuk po flas për lumturim dhe nuk po flas për tralalat, po flas për një paqe të thellë në zemrën tuaj, se gjithçka është mirë midis jush dhe krijuesit tuaj. Kur ju të keni këtë lloj gëzimi, që se keni përjetuar kur më parë, nuk mund ta keni në asnjë mënyrë tjetër, veç se përmes pranimit Jezus Krishtit dhe jetës përjetshme, ju do të keni kënaqësi dhe do të keni zgjerim të saj. Kur ju bëheni të krishterë, nuk është qëllimi i Perëndisë që t'ju bëjë të vegjël, por t'ju bëjë më të mëdhenj. Ai ju jep frymën e tij të shenjtë dhe kur fryma e shenjtë vjen, ai fillon të identifikojë dhuntitë që keni dhe që mund t'i përdorni për mbretërinë. Një nga gjërat më të bukura që do të shihni sipas meje është të shohësh njerëz që bëhen të krishterë dhe pastaj të shohësh se çfarë ndodh atyre pasi bëhen të krishterë, ndërsa Perëndia fillon t'i përdor ata. Dhe ata shpërthejnë në diçka shumë më të madhe nga sa kanë besuar ndonjëherë se ishte e mundur për ta. Të bëhesh i krishterë nuk është thjesht të kthehesh pas në jetë, por të ecësh para dhe të shohësh se si Perëndia lejon ty përmes besimit tënd të prekësh njerëz kudo që shkon dhe të kesh një ndikim që nuk e menduar se është i mundur. Jeta e përjetshme është kënaqësi dhe ajo është zgjerim. Por ajo është edhe pasurim. Kur ju bëheni të krishterë, merrni frymën e shenjtë. Dhe gjithçka që fryma e shenjtë ju sjell ju, jeta juaj bëhet më e pasur. E dini, unë mund ta them këtë si një fakt, unë jam i krishterë prej shumë vitesh dhe i kam shërbyer Perëndis prej 50 vitesh si një pastor. Dhe tani shoh jetën time dhe jam i mahnitur për mënyrën se si Perëndia më ka ndryshuar si njeri. Gjithçka që ne kemi filluar dhe që Perëndia e ka mbajtur, ai e ka çuar në një nivel që unë nuk do ta kisha besuar kurrë. Kur unë mbarova kolegjin, synimi im ishte të bëhesha një DJ i Zotit dhe po bëja pikërisht këtë në atë kohë. Unë nuk doja të hyja në shërbes, sepse unë mendoja se po të hyja në shërbes, nuk do të isha në gjendje të përmbushja dashurinë time për radion.
Seriozisht e ke? Unë punoja në një dy stacione si DJ. Moment vendimtar është tashmë në 3000 stacione vetëm në Amerikë. Kush e bën këtë? Perëndia e bën këtë. Perëndia na shpëton, jo vetëm për të sjellë gëzim në zemrën tonë dhe për të zgjeruar ndikimin tonë, por edhe të na pasurojë. Pikërisht me këtë ka të bëjë jeta e përjetshme. Kur mos e harroni, jeta e përjetshme është kënaqësi, ajo është zgjerim dhe ajo është pasurim. Dhe kur bëheni krishterë, atëherë këto gjëra ndodhin në jetën tuaj. Kjo s'do thotë se nuk keni probleme, nuk keni shqetësime. Ju filloni ta jetoni jetën në një mënyrë krejt ndryshe. Biblia thotë se për 40 ditë pasi Jezusi u ngrit prej së vdekurish, ai ishte në tokë duke u shfaqur vetëm dishepujve të tij dhe pastaj ai u ngjit në qiell. Biblia thotë tek Hebrejve kapitulli 10, vargu 12, ai përkundrazi pasi dha për gjithnjë një flijim të vetëm për mëkatet, u vu të rinë në të djathtën e Perëndisë. Ku është Jezusi pikërisht tani? Ai ishte në të djathtën e Perëndisë dhe Biblia thotë se ai shkoi në qiell dhe ai ul. Ai nuk u ul nga që ishte shumë i lodhur, por ai ul nga që ai kishte mbaruar. Ai kishte mbaruar atë që kishte ardhur të bënte dhe ai ul në të djathtën e Atit. Mirë, shumë herë fëmijët do t'ju pyesin, "A është Jezusi në qiell?" Po, "A është atje përgjithmonë?" Po, "Çfarë bën ai atje?" Kto janë pak a shumë pyetjet. Edhe ne shpesh e mendojmë këtë, "Çfarë po bën Jezusi në qiell?" Më lejoni t'ju them pak gjëra që kam zbuluar nga shkrimi. Pikë së pari është duke siguruar për ne. Pikërisht në këtë moment ai është i ulur në një vend suprem autoriteti. Ai nuk po pushon, po mbretëron. Ndonjëherë unë shoh përreth dhe vrasmendjen se çfarë po ndodh dhe ndonjëherë madje i them donës, duket sikur askush nuk e ka komandën. Por unë dua t'ju them se Jezusi e ka komandën. Dhe pavarësisht se çfarë po ndodh në këtë botë, që duket kaq e shkëputur për ne, kaq e çmendur dhe e pasgjithshme, Perëndia ka gjithçka në duart e tij. Ju thoni, e po sikur kjo të ndodh, po ju them se çfarë di unë. Nuk ka për të ndodhur asgjë që Jezusi nuk lejon të ndodhë apo dëshiron të ndodhë, ai është në kontroll. Kështu kur të shkoni në shtrat sonte dhe të shqetësoni se çfarë do të ndodh nesër, në këtë vend apo në atë vend, me këtë drejtues apo atë drejtues, thjesht rrini të sigurt se gjithçka është nën kontroll. Ne mund mos e shohim këtë në gjërat e përditshme që ndodhin rreth nesh, por unë e kam këtë drejtë e nga fjala e Perëndisë, me autoritetin e fjalës së Perëndisë, se Jezus Krishti është në dorën e djallë të Atit dhe ai është në kontroll. Haleluja. Ja dhe gjëja e dytë. Kjo do t'ja bizë disa nga ju. A e dini se Jezus Krishti po lutet për ju? O, ju thoni pastor, kjo është gabim, unë po i lutem Jezusit. Jo, Jezusi po lutet për ju. Dëgjoni këtë. Jezusi i tha Pietrit pikërisht para kalvarit, a i tha Simon. Simon, ja, Satani ka kërkuar t'ju shosh, ashtu si të shoshet gruri. Por unë jam lutur për ty, që besimi ytë të mos mpaket. Kush është unë? Jezusi. Jezusi tha Pietër, unë jam lutur për ty. Dhe unë duhet ju theme autoritetin e këti dhe dy shkrimeve të tjera se a ishtë duke u lutur për ju. Romakve të thot, kush është a i që do t'i dënoj, Krishti është a i që vdiq, por për më te për a i urin gjall, a i është në të djathën e Perëndis dhe a i ndërmjetëson për ne. Tani dëgjoni, Jezus ishtë duke ndërmjetësuar për ne, a i po lutet për ne. Hebrejnve 7.25, prandaj edhe mund të shpëtoj plotësisht ata që me antë ti afrohen Perëndis, sepse gjithmonë ronë që të ndërmjetësoj për ta. Unë duhet ju premtoj se nuk e di se si funksionon kjo. Por duke qenë se Jezusi është Perëndi i pafund dhe i përjetshëm, është absolutisht e mundur që ai menjëherë dhe në të njëjtën kohë të jetë gjithmonë duke u lutur për njerëzit e familjes së tij, përfshir ju dhe mua. Ai lutet për ne përpara se ne ta dim se kemi nevojë, sepse ai di të gjitha nevojat tona. Dhe këtë javë, kudo që ju të shkoni dhe ndoshta keni një intervistë për një punë, apo keni një takim me doktorin dhe keni frikë, më lejoni t'ju them se çfarëdo që po ndodh në jetën tuaj, Jezusi është duke u lutur për ju. Kur ju i luteni atij, e dini se tashmë ai është duke u lutur për ju. Shkrimi na mëson këtë. Unë e besoj këtë. Unë e kam përjetuar këtë në jetën time. Ja dhe gjëja e tretë. Ai po siguron për ne, ai po lutet për ne, ai po na mbron ne. Unë nuk e di se si ai e bën këtë, por ai ka një mënyrë se si kujdeset për ne. Kjo ka lindur pikërisht në një nga bekimet e mia të preferuara. Dëgjojeni këtë bekim, është nga libri i Judës. Dhe ati që mund t'ju ruaj nga çdo rrëzim dhe t'ju nxjerr për para lavdisë së ti të paqortueshme dhe me gëzim. A e dini se një nga rolet e Jezusit në qiell është të na mbrojë që të mos pengohemi? Që kështu një ditë ai mund të na prezantojë si të pafajshëm përpara Atit. Kjo është ajo që ai bën në qiell.
Ai po siguron për ne, ai po lutet për ne, ai po na mbron ne. Dhe ajo që ndoshta ju e dini më mirë se të gjitha, ai po siguron një vend për ne, një vend ku ne do të jetojmë një ditë. Gjoni 14 e thot kështu, në shtëpinë e atit tim ka shumë banesa. Përndryshe do t'ju thoja, unë po shkoj t'ju përgatis një vend, dhe kur të shkoj t'ju përgatis vendin, do t'kthehem dhe do t'ju marr pranë meje, që aty ku jam unë, të jeni edhe ju. Jezusi është në qiell, është duke bërë gati vendbanimin ton, që kështu kur të shkojmë atje, të mos na duhet një agent shitje të na ndihmojë të gjejmë një vend ku të jetojmë. Ju thoni, çfarë mje kanë këto vendbanime, nuk e kam iden. Por ja se çfarë di unë, Jezusi kaloi 7 ditë, 24 orëshe, për të krijuar gjithë botën, dhe ne i kemi dhënë atij shumë më shumë kohë që të punojë në qiellin ton. Kështu që unë mendoj se do të jetë një vend i bukur. Dhe po ti merrni përshkrimet e qiellit që janë në Bibël seriozisht, dhe unë i marr, është përtej çdo gjëje që mund të imagjinoni. Ai po bëhet gati për ne dhe një ditë ne do të jemi me të dhe do të jetojmë me të përgjithmonë. Dhe e dini nga e di unë këtë, Biblia na thot kështu, Biblia na emson këtë, dhe kur fillon kjo? Ajo fillon në ditën, në orën, në momentin, kur i thoni po Jezus Krishtit. Kur ju e pranoni atë si shpëtimtarin tuaj dhe pranoni dhuratën e jetës së përjetshme, Biblia na thot kështu, sepse paga e mëkatit është vdekja, por dhuntia e Perëndis është jeta e përjetshme në Jezus Krishtin, Zotin tonë. Unë duhet ju pyë e sot, a e keni jetën e përjetëshme? A e keni mbushur atë apsirë në zemrën tuaj që thret fort për Perëndin? Apo përpiqeni ende të zbulonin dhe një mënyrë tjetër për të shmangur planin e Perëndis dhe për të futur gjërat të tjera në atë apsirë boshe? Unë duhet ju premtoj juve se kur nuk do të njihni gëzim dhe knajsi dhe pache, derisa të njihni Jezusin. Duhet ju kërkoj të pranoni Jezusin si shpëtimtar sot. Duat ju prezantoj me të dhe t'ju them me siguri absolute që nëse ju bëni Jezus Krishtin Zot e jetës suaj sot, do të jetë absolutisht vendimi më i mirë që keni marrë apo do të merrni ndonjëherë. Ai do të ndryshojë gjithçka në jetën tuaj, jo vetëm këtu, por edhe në të ardhmen. Ju lutem mos u largoni nga kjo mundësi. Faleminderit që më ndoqët sot në moment vendimtar. Sa më shumë e studiojmë fjalën e Perëndis, aq më shumë kuptojmë se Perëndia ynë i dashur dëshiron të ketë një marrëdhënie personale me gjithsecilin prej nesh. Nëse dëshironi të filloni këtë marrëdhënie me të, hapi i parë është të pendoheni për mëkatet tuaja dhe t'i kërkoni Jezus Krishtit të bëhet Zoti dhe Shpëtimtari juaj. Kur ju merrni vendimin për të pranuar dhuratën e shpëtimit të Perëndis, udhëtimi juaj me Perëndin si një krijesë e re në Krishtin do të fillojë. Kështu nëse e keni hedhur këtë hap besimi sot, unë ju inkurajoj të ndani vendimin tuaj me të krishterë të tjerë, në një shërbes të besueshme apo në një kishë lokale, dhe pastaj të vazhdoni rritjen në besimin e ri që keni gjetur. Zoti ju bekoft, dërsa filloni ecjen tuaj me Perëndin, unë pres me padurim të ju takoj herën tjetër, pikërisht këtu, në moment vendimtar.